Pas lëbimit të fortë të Beogradit gjyrtarë kundër hyrës se Kosovës në UNESCO, Ministri Ashtë Mivica Dacic ka parlemruar se Serbia do të bëjtë që shte mundur që të blokojë antarësimin e Kosovës dhe në kombet e bashkuara. Deklarate nëmrit një të diplomaci sërbe vjene një kohë kur zyrtarët e shteteve përëndimore, ka një tesifikuar lëviz të, të tyre për pranimin e shtetit më të rinë Balkan. Në apret një luft e fort, pasi Kosova këmgull që tjetë pjese OKB-së dhe organizatave të tjera, ka thëndaciq, Në fund vitit kaluar, Beograd i zyrtar hapi dy kapitit e rrim me Bruxellin, ku në një prej të cilve nënvizoi se Kosova ishte kusht për avancimin e Serbis në përqesin e integrimit për në bashkimin e Europian. Më herët falobimit Serbis dhe alatit të saj më të madhe Rusis, Kosova nuk siguroi votat e mjaftueshme për të bërë pjese UNESCO-së.